Udhëheci I misionit të OSBE-s në Kosovë Michael Davenport ka vizituar radio-televizionin e Kosovës. Në takim ai u prit nga drejtori përgjithshëm I RTK-s nga dhënim Kastrati. Gjatë takimit u diskutuan problemet me cilat po përballet RTK, përfshirë mungesën e ligjit të ri, raportimeve në kuvend, buxhetit pamjaftueshëm dhe çështjes së pronës. Ambasadori u shpreh gatshëm për ta mbështetur RTK-n drejt përmirësimit të kushteve dhe zbatimit të misionit që ka si transmetues publik. Drejtori Kastrati e falenderoi për mbështetjen dhe bashkëpunimin e vazhdueshëm.